nuk jam ndier si po bëj ndaj gabim, edhe i kam vajtur printrit vet në shtëpi dhe i kam thënë, "Kshu, kshu, kshu, po bëj lekt mall, siç e desha që gocë vogël, është çik ndryshe se siç e mendonit ju ndoshta, po për mua nuk është ndryshe fare." Edhe e kanë mirë kuptuar këtë pjesë. Ka shumë lidhje edhe me kulturën e vendit. Tani shqiptari është çik më i mbyllur në këto, themi në këto profesione ose e marrin me një sy më ndryshe në të keq ndoshta se sa ne ande që jemi rritur me këto gjëra gjithë vegjel, do më thënë janë shumë të përhapur. Edhe ande nga shqiptarët po ka para gjykime, po janë ata të parë që futen në për këto lokale.